Shikues ndërruar, ju përshëndesë, unë jemi së bashku me lajmet kryesore. SPA ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim Erzem Breçanin dhe grupin e tij. Gjatë hetimit u bë mundur dokumentimi i një grupi të strukturuar kriminal mjaft të rrezikshëm me të paktën 11 akuzuar në këtë fazë të hetimit. SPA ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim Erzem Breçanin dhe grupin e tij. SPA ka dërguar për gjykim shefin e krimeve të Dangjonin, Ervin Matën, Eralbi Breçanin, Ismail Zenelin, Bujara Jetin, Adrian Cenajn, Besmir Muratin, Artan Sulemanin, Albert Prengën, Bajran Grabovën e Jonida Babameton. Gjatë hetimit u bë mundur dokumenti i një grupi të strukturuar kriminal, mjaft të rrezikshëm me të paktën 11 akuzuar në këtë fazë të hetimit. Ky grupi i strukturuar kriminal karakterizohet nga një organizim i mirë koordinuar dhe një bashkëpunim i ngushtë ndërmjet antarëve të tij. Grupi është i përfshirë në trafikimin ndërkombëtar të narkotikëve, ku çdo antar ka role dhe detyra specifike nga financimi dhe porositja deri te transporti dhe shpërndarja e lëndëve narkotike. Antarët shfrytëzojnë lidhjet të tyre ndërkombëtare, veçanërisht në vendet e Amerikës Latine dhe Europës, për të siguruar furnizimin dhe transportimin e narkotikëve. Gjithashtu ata janë të angazhuar në pastrimin e parave të përfituara nga aktiviteti kriminal përmes investimeve të dukshme legjitime për të fshehur burimin e vërtet të ardhurave. Përveç trafikimit të narkotikëve, ky grup i strukturuar kriminal shfrytëzoi pozita zyrtare, të cilat funksionarëve të agjensive lizbatuese shqiptare për të mbledhur dhe shpërndar informacion të klasifikuar, të cilat i ndihmonte antarët e tij që të shmangeshin drejtësisë të vijonin aktivitetin kriminal. 21 vjeçari Klementin Islama i arrestuar si autori dyshuar për vrasjen e babait të tij Hysen Islama do të marrë pjesë në varrimin e të dy prindërve të tij. 21 vjeçari Klementin Islama i arrestuar si autori dyshuar për vrasjen e babait të tij Hysen Islama do të marrë pjesë në varrimin e dy prindërve të tij. Lajmi konfirmohet nga burime zyrtare sipas të cilave Klementin Islamaj do të marrë pjesë në ceremoninë mortore që zhvillohet në orën 11 në fshatin Shalës, i shoqëruar nga efektiv të komisariatit të policisë Sarand. Në fakt dhe pozita e tij para ligjit duken të lehtësuara, pasi nga të gjithë provat dhe faktet duket se vrasja e 69 vjeçarit Hysen Islamaj nuk ka ardhur as në formë hakmarrje për vrasjen e nënës së Klementinit e as i rrjedhoje dashës së drejtpërdrejt nga ana e tij. Nuk dihet ende se çfarë akuze ka ngritur prokuroria ndaj 21 vjeçarit, por burime bëjnë me dije se rrethanat e ngjarjes janë lehtësuese në favor të autorit të dyshuar. Dronët bajraktarë së shpejti në gatishmërie dhe për emergjencat. Pas testit të kaluar me sukses për misione e gjatë natës, topaisje fluturuese do të përdoren 24 orë në 7 ditë javës dhe si elemente mbështetës në krah të autoriteteve vendore në betejën kundër zjarreve. Dronët bajraktarë së shpejti në gatishmërie dhe për emergjencat. Pas testit të kaluar me sukses për misione gjatë natës, topaisje fluturuese do të përdoren 24 orë në 7 ditë javës dhe si elemente mbështetëse në krah të autoriteteve vendore. Në betejën kundër zjarreve, kjo njësi tashmë ka arritur gatishmërinë dhe pas trajtimit të pilotëve për misionet në kushte të errësirës, dronet UAV janë përdorur prej disa ditësh në operacione të përbashkëta me forca e tjera në luftën kundër zjarreve për një evidentim më të saktë të vatrave. Rezultatet e imazheve të dronëve bajraktar do të jenë kyçe për të mbështetur bashkitë dhe në procesin e evidentimit të dëmave të krijuara nga zjarret. Ndërkohë, ministri i mbrojtjes Spiro Vengu, i shoqëruar dhe nga komandanti i forcës aerore General Brigade Ferdinand Dimo, inspektuan bazën aerore të Kucovës dhe njësinë e dronëve, cilat tashmë është plotësuar me personel të kualifikuar. Profesionistët le të largohen, por nxitni më pas që të rikthehen me qëllim që dietë marrë nga shtetet e huaja të zbatojnë në projekte për zhvillimin e teknologjisë në Shqipëri. Kështu është shprehur Banka Botërore në një raport të publikuar për vendet me të ardhurën mesatare. Profesionistët le të largohen, por nxitini më pas që të rikthehen me qëllim që dietë marrë nga shtetet e huaja të zbatojnë në projekte për zhvillimin e teknologjisë në Shqipëri. Kështu është shprehur Banka Botërore me një raport i publikuar për vendet me të ardhurën mesatare. Lëvizja e ideve së bashku me mallrat, shërbimet, kapitalin dhe njerëzit janë kritike për zhvillimin dhe përhapjen e teknologjisë. Sipas Bankës Botërore, vendet me të ardhurën mesatare si Shqipëria nuk duhet të kufizojnë lëvizjet e emigrantëve, pasi emigrimi i tyre mund të jetë një mundësi për vendin origjinës dhe jo një humbje. Shkallën e cilën kjo mund të ndodhë varet nga më shumë se emigrantët mbeten të lidhur me Shqipërinë, si dhe aftësinë e emigrantëve për të grumbulluar njohuri rreth proceseve dhe teknologjive moderne të prodhimit nga vendet ku kanë emigruar. Banka Botërore sugjeron që vendi ynë të krijojë një mjedis të favorshëm për transferimin e njohurive të diasporës, duke rregulluar kushte të tilla si të qëndrueshmërisë politike, cilësinë e institucioneve dhe një klim të favorshëm investimi. Përveç kësaj, vendet e origjinës duhet të shfrytëzojnë në mënyrë efikase të ardhurat e emigrantëve për të siguruar rritjen ekonomike duke mundësuar një rrjedh fitimprurëse të remitancave.
Edhe të martën, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka marrë kritika në lidhje me mbylljen e 9 degëve të postës së Serbisë në 4 komunat veriore të vendit. Të hap Amerika, BE-ja dhe Gjermania po e shohin si një rrezik për tensionet të reja, derisa ministri i punëve të brendshme Xhelal Zvecla ka thënë që mbyllja e objekteve ka qenë hap normal i institucioneve. Edhe të martën, kryeministri Kurti ka marrë kritika në lidhje me mbylljen e 9 degëve të postës së Serbisë në 4 komunat veriore të vendit. Të hap Amerika, BE-ja dhe Gjermania po e shohin si një rrezik për tensionet e reja. Derisa ministri i punëve të brendshme Xhelal Zvecla ka thënë që mbyllja e objekteve ka qenë hap normal i institucioneve. Një nga një, këta zyrtarët policorë të hënën i mbyllën 9 degë të postës Serbisë në veri të Kosovës. Vënia e drynit nga institucionet kosovare por ishte ngrihet zëri nga ndërkombëtarët. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian e cilësuan këtë hap të njëanshëm dhe të mundshëm për shkaktim tensioneve atje. Veprimet e pakoordinuara të Kosovës vënë në rrezik më të madh qytetarët kosovarë dhe ushtarët e KFOR-it. Përshkallëzojnë pashë nevoja tensionet rajonale dhe minojnë reputacionin e Kosovës si një partner i besueshëm ndërkombëtar, thuhet nga ana e ambasadës amerikane. Aksioni kundërshtua edhe nga Bashkimi Evropian. Kjo është kundër dialogut dhe një tjetër shembull i veprimeve të njëanshme të pakoordinuara të administratës së Kurtit, por të gjitha çështjet e listuara janë çështje ku Kosova ka probleme. Fakti që BE-ja vendosi masa kundër Kosovës vitin e kaluar është një reflektim i hapave që quan në eskalim. Tani po shohim më shumë hapa të njëanshme veprime të pakoordinuara. Dhe kjo nuk është në fakt tensionim, kjo çon në tensionime të reja. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i tha të martën ambasadores gjermane në Beograd Anet Konrad se komuniteti ndërkombëtar duhet të sigurohet që serbët e Kosovës të jenë të sigurt. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i tha të martën ambasadores gjermane në Beograd Anet Konrad se komuniteti ndërkombëtar mund të sigurohet që serbët e Kosovës të jenë të sigurt. Një postim në Instagram Vučić tha se nevojitet një realizim i qartë dhe pamundësi i bashkisë ndërkombëtare në mënyrë të sigurohet siguria dhe mbrojtja të drejtave serbe. Përsëritja së lëvizjeve të njashme të Prishtinës soi në një përshkallëzim të panevojshëm dhe të rrezikshëm të tensioneve. Mund të dëmtojmë paqen e fituar me vështirësinë të gjithë rajonin, ka shkruar Vučić. Dje gjatë ditës, institucionet e Kosovës ditëve të fundit kanë zhvilluar disa aksione për mbylljen e postave ilegale të Serbisë në pjesën veriore të vendit. Këto veprime të institucioneve të Kosovës janë kundërshtuar nga bashkësia ndërkombëtare, duke thënë se veprimet e njashme mund të çojnë incidente të reja. Kryetaria e AK-s Ramush Radina e ka akuzuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti se është lidhur me Serbinë. Ky kryeministër është futur thellë në agjendën e Serbisë, e cila për t'i demonizuar shqiptarët, i ka vrarë dhe fëmijët e vet në pandat e PE-s. Po dyshojnë nëse ky person si shqiptar i vetëm i liruar nga burgu me dekret të presidentit serb, Koshtunica është duke i kryer obligimet që i ka marrë, po ja kujtoi atij e gjithë njerëzve se Kosova ka zot dhe nuk ka qeveri që mund ta kthejë mbrapa, shkroi Matej Haradinaj. Kosova dhe marrëdhëniet me ndërkombëtarët nuk janë në ditët më të mira të tyre. Bashkimi Evropian, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës është duke i penguar çdo veprim i qeverisë Kurti në veri të vendit dhe ata për këtë nuk hezitojnë të reagojnë, të kritikojnë, madje edhe të paralajmërojnë masa ndëshkuese. Kosova dhe marrëdhëniet me ndërkombëtarët nuk janë në ditët më të mira të tyre. Bashkimi Evropian, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës është duke i penguar çdo veprim i qeverisë Kurti në veri të vendit dhe për ata këtë hezitojnë të reagojnë, të kritikojnë madje edhe të paralajmërojnë masa ndëshkuese. Të anën policia e Kosovës ka mbyllur 9 pika të postës serbe në veri të Kosovës. Veprim ky që sipas BE-s dhe SHB-s është i pakoordinuar dhe njëanshëm. Qeveria e Kosovës do rishqyrtoj vendimin e saj dhe gjenjë zgjedhje të negociuar për këtë çështje në kuadër dialogut, thuhet në reagimin e BE-s, duke rikujtuar se marrëveshjet në lidhje me telekomunikacionet janë arritur në vitin 2013 me një plan të veprimit të vitit 2015. Sipas BE-s aty palët ranë dakord të diskutojnë shërbimin postare në një fazë të mëvonshme, duke pranuar kështu se çështja mund trajtohet vetëm brenda kuadrit bisedimeve. BE-ja është e gatshme ta përfshijë këtë çështje në agjendën e takimit të ardhshëm të bisedimeve dhe pret që palët të dalin me ide konstruktive që mund të shërbejnë si një bazë për zgjedhje, ndërsa nga ambasada amerikane në Prishtinë bëjnë thirrje qeverisë së Kosovës të japin fund çdo veprimi të mëtejshëm të njëanshëm dhe të kthehet angazhimit konstruktiv në bisedime të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian për të zgjidhur çështjet që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Një person ka vdekur dhe 8 të tjerë kanë mbetur të bllokuar pasi një hotel u shën pjesërisht gjatë natës në Gjermani, tha policia sipas autoriteteve, dhe disa persona janë lënduar pas çëmbjes së hotelit afër lumit Mosel në Gjermani. Një person ka vdekur dhe 8 të tjerë kanë mbetur të bllokuar pasi një hotel u shën pjesërisht gjatë natës në Gjermani, tha policia. Sipas autoriteteve, dhe disa persona janë lënduar pas çëmbjes së hotelit afër lumit Mosel në Gjermani. Trupi i BE-s është lokalizuar, por nuk ka mundur të nxjerrët nga rënojat. Ta policia përmes një deklarate duke shtuar se autoritetet kanë arritur të kontaktojnë me disa prej personave që kanë mbetur të bllokuar në rënoja. Për shkak të natyrës së dëmit, ky është një operacion jashtëzakonisht i vështirë, u tha në deklaratë. Policia shtoi se në ndërtesa në qytetin Krove, që u shën pjesërisht, kanë mundur të hyjnë vetëm ekipe emergjence. Hetuesit besojnë se 14 persona ishin ndërtesë kur kati i sipër mushem rreth orës 23 të martës, 5 nga cilët kanë arritur të ikin pa lëndime. Policia gjermane e tha se 31 persona që jetonin në ndërtesa në afërsi janë evakuuar për shkaqe të sigurie. Ende nuk dihet çka ku ishin pjesë së pjesme të këtij hoteli. Koha e vjen 3100 km në perëndim të Frankfurtit.
7 vëndet të bashkimit Europian, përfshirë këtu Italim, Francën, Gjermaninë dhe Spanjë, nuk kanë bërë thirrje autoriteteve në Venezuelë të publikojnë shpejt proces verbale zgjedhore. 7 vendet e bashkimit Europian, përfshirë Italim, Francën, Gjermaninë dhe Spanjë, nuk bën thirrje autoriteteve të Venezuelës të publikojnë shpejt proces verbale zgjedhor. Kjo për të garantuar transparencë në lidhje me zgjedhjet e fundjavës së kaluar, njoftoi zyra kryeministres italiane. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i Venezuelës e shpalli presidentin Nicolas Maduro, i cili është në pushtet prej vitit 2013, fitues të zgjedhjeve të 28 korrikut, me 51% të votave, duke nxitur me njëherë akuza nga opozita për vjedhje votash. Opozita thot se bazuar e numërimin e titullësishëm, kandidati opozitar Edmundo Gonzales me gjas i ka fituar 67% të votave. Deklarata e përbashkët e vendeve të BE-s ju bashkua kritikave nga vendet e jashtëm në mënyrën se si qeveria Venezuelas e i ka organizuar zgjedhjet. Disa vende, përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe Argentinën, e ka njohur Gonzalesin si fitues të zgjedhjeve. Javën e kaluar ministrat e grupit 7 shprehën solidaritetin me popullin e Venezuelës dhe shqetësimet e tyre për rezultatin e zgjedhjeve. Hungaria është vënë sërish në qendër të kritikave për raportet e saj me Rusinë. Një vendimi i fundit i qeverisë së Viktor Orban ka thjeshtuar procedurat për dhënien e vizave dhe kontrollet e sigurisë për biznesmenët dhe punëtorët që vinë nga Rusia dhe Bielorusia. Hungaria është vënë sërish në qendër të kritikave për raportet e saj me Rusinë. Një vendimi i fundit i qeverisë së Viktor Orban ka thjeshtuar procedurën për dhënien e vizave dhe kontrollet e sigurisë për biznesmenët dhe punëtorët që vinë nga Rusia dhe Bielorusia. Komisioni Europiani ka kërkuar Hungarisë të shpjegojë vendimin e saj të fundit për lehtësuar kërkesat e vizave për qytetarët rusë. Sipas Brukselit, ky vendim mund të minojë standardet e sigurisë për të gjithë zonën Schengen në Bashkimin Europian. Komisioneri Europiane për çështjet e brendshme Johnson deklaroi se Rusia është një kërcënim sigurie, ne kemi nevojë për më shumë, jo për më pak vigjilencë. Sipas saj, procedurat e vizave në Hungari mund të hapen rrugën për spionë dhe agjentë të Moskës në vendet e Bashkimit Europian. Në një letër drejtuar Ministrisë së Brendshme të Hungarisë së datës 1 gusht, Johnson vënë në dyshim ndryshimet e reja në skemën e vizave duke paralajmëruar dhe marrjen e masave sipas ligjit të Hungarisë. Qytetarët rusë mund të qëndrojnë për të punuar në Hungari 2 vite dhe më pas mund të aplikojnë për qëndrim të përhershëm. Tre antarë të dyshuar të degës afgane të grupit ekstremist Shteti Islamik janë arrestuar në bastisit e kryera nga Belgjika. Ata akuzohen për planifikimin e një sulmi terrorist, zyra e prokurorit të shtetit. Tre antarë të dyshuar të degës afgane të grupit ekstremist Shtetit Islamik IS Khorasan janë arrestuar në bastisit e kryera në Belgjika. Ata akuzohen për planifikim të një sulmi terrorist, tha zyra prokurorit të shtetit. Katër persona të tjerë u arrestuan gjatë bastisjeve në mbar shtetin të Itën. Por më pas janë liruar pas marrjes një pyetje u tha në njoftim. Prokurorët thanë se 7 personat e arrestuar në Belgjik ishin vendas të Çeçenisë, ndërkaq 3 prej tyre, ndaj të cilave u ngrit akt akuzë dyshohet se janë antarë të ISK. Prokurorët belg thanë se nuk ka indikacion që të dyshuarit veç se kishin zgjedhur një shenjestër specifike, ndërkaq nuk kanë më shumë detaje për këtë rast. Megjithatë, pavarësisht se nuk kanë pasur indikacion për një shenjestër specifike sipas mediave belge, hetuesit belg nuk kanë dashur të rrezikojnë në kohën ku në Paris po mbahen lojrat olimpike, ku shteti është në gatishmëri të lartë të sigurisë. Lideri i Partisë së Qendrës së Djathtë PPM Manfred Weber ka kritikuar ashpër vendimin e fundit të Hungarisë për të lehtësuar kufizimet e vizave për shtetasit rusë duke aplikuar një sistem të shpejtë të dhënies së vizave. Lideri i Partisë së Qendrës së Djathtë Manfred Weber ka kritikuar ashpër vendimin e fundit të Hungarisë për të lehtësuar kufizimet e vizave për shtetasit rusë duke aplikuar një sistem të shpejtë të dhënies së vizave. Më herët 6 muajt, qeveria në Budapest nisi të zbatojë një regjim të ri vizash për 8 vende, për Rusinë dhe Bielorusinë. Kjo politikë që thuhet se është bërë për punëtore sezonal, do t'i lejojë të huajve të futen në vend, pa u nështruar kontrollave të sigurisë dhe të lëvizin lehtëshëm në vendet e tjera të BE-s. Vendimi nxiti reagimin e presidentit Weber, i cili dërgoi një letër presidentit të Këshillit Evropian, Charles Michel, për të shprehur shqetësimin e tij për Hungarinë, vend që aktual udhëheq presidentin e radhës së BE-s. Në letër, kryetari PPE-s deklaron se kryeministri Orban po mundëson aktorëve dashakeq përfshirë agjentët rusë të spionazhit të hyrë me lehtësi në bllokun evropian. Rregullat e reja krijojnë hapësira për aktivitete spionazhi, pasi lejojnë në numër të madh shtetasish rusë të hyjnë në Hungari me kontroll minimal, duke përbërë një rrezik serioz për sigurinë kombëtare, tha Weber në letër. Gjithashtu vijoja e kjo politik mund t'ia bëjë më të lehtë rusëve lëvizje në zonën Schengen, duke shmangur kufizimet e parashikuara nga ligjet e BE-s. Shtetasve rusë nuk undalohet hyrja në BE dhe lëvizja në zonën Schengen, që përfshin dhe vende jo anëtare të BE-s si Norvegjia dhe Zvicra. Ne me kaq përmbyllim të ndëruar teleshikues, bashkimi sërish nesër.